Muzeu i dëshpinës dhe kujtesës edhe këtë sezon turistik po tërheq vizitor të shumë nga gjithë bota. Erisi për këtë vit janë turistët polak dhe nga Malizi, të cilët e organizuar në grupe po vizitojnë këtë muze. Ka pasur një risi qysh me fillimin e këtij sezoni turistik, ka qenë së pari rritja e numrit të turistëve nga ana turistëve polak, të cilët e frekuentojnë me grupe pothuajse çdo javë, dhe gjithashtu në fundjavë kemi grupe që vijnë nga Mali i Zi. E veçantë në këtë muze është dhe libri për shtypjeve, ku turistët shkruajnë shënime rreth përjetimit që i kalon ky vend me histori të dhimbshme. Disa nga shënimet më interesante, më të bukura që lidhen me përvojat e vizitorëve apo turistëve të ndryshëm që i kanë hedhë tek libri për shtypjeve, është e kaluara të mëshme komuniste që ka kalu Shqipëria, por janë gjithashtu edhe mesazhe të ndryshme që këta vizitor dojnë për me përcjell, duke vendosur gjithashtu edhe në kontekstin problematik që po kalojnë disa rajone të caktuar në Europë apo edhe në botë. Për të dëshmuar kalvarin e vuajtjeve dhe dhimbjeve, Godina është kthyer në një muze ku vizitorët mund njihen me fotografi dhe emrat e të dënuarve nga sistemi komunist, të pushkatuarve apo të internuarve.